natyra e bën një punë që ti as nuk e shen është ta. Menon që kur gjo nuk është, po natyra ta jep qatë vibracion ku ta hap zemrën, ta hap trunin. Nështë prej verës, do me thonë, kur ka fillu veç me qenë pak ma ftoft koha, e kom dalë, po muj me thonë që vjetë kom dalë bajagisi shumë në gërmi, edhe kom shiju shumë, bile kom shku në këto stazat naltë, edhe t'jep një këndvështrim tjetër natyra. Natyra e bën një punë që ti as nuk e shen është ta. Menon që kur gjo nuk është, po natyra ta jep qatë vibracion ku ta hap zemrën, ta hap trunin, ta rritë serotoninën, kështu që një hormon të lumturisë, edhe gjithkush e ka të vështirë me dalë, nështë sepse mëngjesi është i vështirë mu zgju, mirë po është mirë me gjetë pakës kohë edhe për vetën, kështu që sot është knatësi që ti mftove dhe më qite jashtë në natyrë. Te për mirë që për shembull me ju marrë lakmia, të dalë me ecë dhe të shiu pa fund, pa më parasysh çfarë moti. E the një fjali tepër të mirë, shpesh ndoshta kur e gjen veten që del edhe ecë kudo, edhe në qytet, po pse jo edhe në Gërmi, Kalltrin, po du me ditë, atë hapen ma shumë mendimet, a thjesht paksohen edhe je ma i qetë. Është një farë reflektimi me veten, e the edhe ti me sreshta. Natyra e ka një efekt relaksus. Natyra e ka një efekt, do me thonë, me të bo munim mirë. Automatikisht edhe thash e rritë edhe hormonin e lumturisë. Mirë po qka është ma e mira që na nështë ta hiq nuk e mendojmë veç e bojmë, është që ti a jep nështë ta një orë vetës edhe je veç me veten. E prek vetën tonë e pak ma fellë se s'ki me kënd tjetër me bisedu. Do të thot e ndjen vetën, mendon edhe reflekton njëjtën kohë, sepse natyra të bën me reflektu. Kalltin, shumë shpesh kur edhe me personazhe, kemi pas kështu raste që edhe na kanë guz, kanë shumë ndonjë fjalë kështu, po nganjëherë humorin e kemi tjetër nivel. Po. Seriozisht, po. Se ti më duket që kemi qaq humor të rund, her pas here, që beso që me plot mysafir shtu, s'kemi mujt mi nalë qeshrat prej batutave ose njerëzve që veç kanë ditë me lëshu, kështu që ka njerë se di kemi ato të mira tona. Unë gjithmonë thëmë, sado që jemi paragjykus, se unë gjithë e përmeni këto si popull jemi pak paragjykus. Edhe jemi, po. E di unë në për, do me thonë, emisione ku kom marrë pjesë, kur i kom pa komente që po thu do njëherë të bojnë shumë me qesh. Sepse ka edhe komente që të lëndojnë, do shta me një farë mënyre, po edhe në anën tjetër thëmë ku i ka ranë men me thonë qështo. Do të t'i kanë dokumente epike në aspektin e keq të fjales. Do të edhe të bojnë me kesh, në anën tjetër thu, do me thonë qysh ka mujt me mri deri në këtë pik me mendu në këtë laj. Exact.